Shtetësia.mk është platforma në të cilën qytetarët do të kenë mundësi të paraqesin problemin e tyre për marrjen e shtetësisë. Kjo platformë online u prezantua nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, koalicioni I cili në kuvend ka propozuar ndryshimin në ligjin për shtetësinë. Lideri I Aliancës për Shqiptarët Zjatin Sela tha se si pasojë e ligjit aktual, shumë persona kanë mbetur pa shtetësi që më pas jo është pamundësuar të konkurrojnë për punë. Ky duhet të ketë një element shtesë që këto njerëz të cilët nuk kanë pasur të drejtën të konkurrojnë në tregun e punës. Lind pyetje logjike, ai takon të paktën një pension. Një gjyshi ose gjysheje e cila sot edhe po ja vë shtetësinë, ai nuk konkuron dot në tregun e punës. Lideri Alternativës tha se 95% e atyre që u mohohet e drejta shtetësisë kanë lindur në Maqedoninë e Veriut. Halli jonë është që të realizojmë një drejtë elementare të qytetarëve të këtij vendi, që të pajisen me shtetësi ata njerëz që shteti u ka pamundësuar. Krejt ideja jonë qëndron këtu, te një bazohet të drejta elementare njerëzore që një njeri I cili plotëson kushtet që të ketë shtetësi ka lindur këtu. Shumica, në mbi 95% si pas dhënave tona janë njerëz që kanë lindur këtu. Si që u prezentua, në këtë platformë të dhënat që do të grumbullohen nga qytetarët që kanë probleme me marrjen e shtetësisë, do të shërbejnë si bazë për debat dhe aprovim të ndryshimit të ligjit aktual për shtetësi, me anë të cilët kërkohet lehtësim në procedurën e marrjes së shtetësisë.